Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Jupiteri do t'ju jap një nxitje të madhe energjie, por duhet të jeni të kujdesshëm për ta kanalizuar atë në mënyrën e duhur. Duke shmangur zgjedhjet ose sjelljet tepër impulsive, veçanërisht në vendimet që kanë të bëjnë me të ardhmen tuaj. Në dashuri, duhet të përpiqeni të jeni më pajtues dhe të hapur për dialog me partnerin. Demi. Dita e sotme do të jetë vendimtare për të përballuar në mënyrë korrekte një sfidë që ju shqetëson shumë. Në dashuri duhet përpiqeni të shmangni debatet me partnerin tuaj duke shmangur në këtë mënyrë edhe ngjecje në pozicionet apo opinionet tuaja. Binjakët. Në këtë fazë do të keni yje që do të shpërblejnë intuitën dhe kreativitetin tuaj. Në dashuri do të jetë e rëndësishme të jeni të sinqertë dhe të hapur ndaj dialogut, duke shmangur mbylljen nëse partneri juaj nuk mendon si ju. Nëse ka pasur ndonjë keq kuptim, është mirë që ato të sqarohen menjëherë. Gaforia. Kjo ditë do të vendosë në qendër të vëmendjes tuaj disa emocione të veçanta. Ndoshta mund të takoni dikë nga e kaluara juaj, me të cilin mund të lidheni sërish. Nëse ka një problem që ju shqetëson, ndoshta duhet të ndiqni intuitën tuaj për të gjetur zgjidhjen përfundimtare. Luani. Shpesh e gjeni veten duke dashur të impononi me forcë det ose opinionet tuaja dhe ky qëndrim në planin afatgjat mund të bëjë të tjerët nervoz. Patjetër që po kaloni një fazë të favorshme nëse jeni në kërkim të bashkëpunimeve të reja. Në dashuri, një gjest nga partneri juaj mund të jetë shumë i mirëpritur. Virgjëresha. Si gjithmonë, saktësia dhe përpikmëria juaj mund t'ju ndihmojë të menaxhoni mirë një problem ose situatë komplekse. Në punë, shpërblime interesante dhe të mirëpritura janë në rrugën e duhur për përpjekjet që bëni në biznesin tuaj. Në dashuri mund të shmangni të qeni tepër kritik ndaj partnerit. Peshorja. Do të duhet të mbështeteni në mençurinë dhe ekuilibrin tuaj për të marrë me disa probleme që ju mundojnë prej disa kohësh. Nga këndvështrimi i punës do të vinë disa lajme intriguese. Nëse ju duhet të bëni një zgjedhje për dashurinë, është më mirë të ndiqni zemrën tuaj sesa të ndikoheni nga të tjerët. Akrepi. Vetëm nëse jeni plotësisht të përqendruar, do të mund të tregoni vlerën tuaj të vërtetë në vendin e punës. Në dashuri mund të lindin komplikime që do të kërkojnë sqarime përfundimtare. Shmangni shtyrën e vendimeve që mund të jenë vendimtare për punën tuaj. Shigjetari. Në fund, një farë optimizmi kthehet në jetën tuaj pas disa javësh jo fort të mira. Së shpejti mund të vijë edhe një mundësi re profesionale e cila do t'ju ndryshojë tërësisht horizontet. Kundërshtimi i Jupiterit tani po zbehet dhe kjo do t'ju ndihmojë të ktheheni në rrugën e duhur edhe nga pikpamja ekonomike. Britsjapi. Sot do të keni yje shumë të vendosur që do t'ju lejojnë të dëshmoni aftësitë tuaja dhe të demonstroni talentin tuaj të vërtet. Ju e keni lënë pas dore dashurinë për një kohë të gjatë në javët e fundit. Tani është koha për ta kompensuar atë, ndoshta duke organizuar një darkë të këndshme për të dy. Ujori. Do të jeni më të ndritur dhe më kreativ se kur gjatë kësaj jave të parë të prillit. Një intuitë e mirë e juaja mund t'ju lejojë të jeni të suksesshëm në punë dhe gjithashtu të merrni komplimente nga bashkëpunëtorët tuaj. Në dashuri përpiquni të jeni më spontan. Peshqit. Gjatë ditës së sotme, ndjeshmëria juaj është në kulmin e saj në këtë periudhë edhe fal pozicionit të Venusit retrograd. Dita do të jetë shumë e frytshme nga pikpamja e marrëdhënieve. Do të keni mundësi të takoni njerëz të rinj dhe të zgjeroni rrethin tuaj të miqve. Horoskopi në Top Albania Radio.